Disa herë u morë vendem, por u zbatua pa ke heq. Që nga 30 prilli edhe zyrtarish, çdo e diel në krejt vushtrin do tjetë ditë pushimi për të gjitha bizneset private. Vendimin për këtë e morë Asambleja Komunale që nëzori reguloren si pas kryetarit e komunës me kërkeste të punësuarve në sektorin jo publik. Qëllimi këtu nuk është me dëmtu sektorin privat, pikresh është qëllimi me fuqizu sektorin privat, po qëllimi maj malo është me imbrojt e drejtat e trive dhe treja që punojnë në sektorin privat, sepse deshtu mos e zdeshtu me pranue se cilin nga kryetarët e komunave, po edhe kryministri tonë po e vrem trendin e ikjes trive. Përjashtim nga mbyllja në ditën e 7 të javës bëjnë gastronomia, si dhe furat që mund të punojnë deri në mesditë. Orarin e ri po e mirpresin edhe kompanit private që thonë se i njëjti siguron barazime së tyre. Me qenë se unë në kom punu që 7 vjetë thuje si biznes, po disa bizneset tjera punojshin, disa nuk punojshin, kështu që kemi ndi moshti mirë se arën për gjitha bizneset edhe për punëtorët fizike e private. Vushtrejasit përkrahin urdhëresën e re teksa besojnë se 6 ditë pune janë bollë. Një ditë të kunë një otë përshim, aja kunë në djelja. E këta privatat, spekqyre të sene, veç mirë ka bo që e ka marat vende. Por kjo, jo të gjithve po u shkon për shtati. Gjithë njerëzit që në vikend të lirë dalin me kryna i punë, në i veprim, ata a i kanë bëllë, sot zdi që apojmë. Vendimarësit apelojnë që kështu të veprojnë edhe tjerat komuna e qeveria, derisa pjesë e rregullores është edhe orari i punës deri në ora 22 gjatë verës e 21 gjatë dimrit.